Haide, file, haide! O, file! O, file! Mai roz, mai gira, prânda! Metetera! Mai gira, prânda! Haide! Nu că, Ardisa, nu că mult me vrei tu ne dalim në... në energjinë që e kam marrë brenda edhe atë që e marrë nga ekrani televiziv. Unë mendoj që banorët duke u marrë me probleme, duke u përpjek me kriju rrethana artificiale, në fakt, kanë shumë muhabete të cilat nuk i kanë folë mes vete, kanë shumë gjana të cilat faktikisht kanë harru me i diskutu me njën i tjetrin në raporte që kanë kriju brenda. Mendoj që raportet në fakt janë të kriume në bazë të emocionit, jo në bazë të një kalkulimi, edhe duke qenë ashtu, emocionit gjithmonë janë ma të ndjeshme, ma vulnerabil, edhe njerëzit preken pak ma shumë, edhe alkoholi pak në aqil gojen. Mm-hmm. Gjithsesi, mendoj që nata e mramshme ka qenë nevojshme, për të hapë diafazon të ri edhe hapsin të re për njohje ma të thellë të kandidatëve në nërveti. Mendoj që raportet aty mas asaj nate duhen me u zhvillu për ma mirë, sepse gjithmonë ata krisjet të raportet e brishta përfundojnë me fund, kurse të raportet e forta përfundojnë me një forcim matë. Matë matë, po. Faleminderit Antigona, vazhdojmë me Valionin. Çka ke mujt Valion ti me vrejt gjatë hyrjes sonde, gjatë qëndrimit tënd në darkën e mbrëmshme? Me Roma. Ku mujt me vrejt që këtë kohën e kom pas me drejt, që gjithmonë kom pas frikë mi ofru alkohol aty, sepse alkoholi i bën mos me qenë vetë vetja, që në fakt janë mrena vetë vetja. Shtu që prome kom vërtetu, edhe pse me shumë rrezik ju kemi ofru me pi alkohol, kom vërtetu që është ndodhin këto gjana që ka ndodhin prom, krisja raporteve, mos pasja vetës në kontrole tjera tjera, shtu që me prome kom vendosi, kom dhonë vull kësaj pune që ta shetutje alkohol në shpi ka me pas dy herë njoft. Për që shtu në... Për zonë e jetën më në drutë. Duam banor të sinqert. Për që shtu, ju qesi ma shpesh se për kalzojnë vetën, për kalzojnë edhe kush është lujtë e kush është lujtë, kush preket e kush preket. Mësojnë edhe mja thonë disa senët që nuk kanë mujtë mja thonë një një tjetërit. Në realitet, mësohen mja thonë si është lirohet goja pak ma shumë. Okay. Shtu që edhe disa mësohen që nuk kanë lidhje me pira kisë, që thëjshë në ne pi, unë e di kush që më në. Naj kush. Naj kush. Një nga krisjet që ndodhe mbrëm, ishte ajo në mes Fatmirit dhe Lolës. Që ka ndodhe në të vërtit, do të shojmë klipin dhe do këthemi me diskutu së bashko. Semi kërithë më kërithë.